Në një harë kohor për e tre javësh, Mikel Shalari, 24 vjeqari i akuzuar për vrasjen e komisari të policisë Artan Cuku në 8 pril 2017, u përbal me një tjetër vendim gjyqësor që konfirmon qëndrimin e ti në burg. Apeili i krimeve të rënda refuzoj të premte kërkesën e Shalarit për zëvëndësim të masës së sigurisë ares në burg me atë të detyrimit për paracitje. Për mes këti vendimi, apeli la të pandrëshuar verdiktin e shkallës e partë të datës 17 nëntorë 2017 nga 24 vjeqarit. Gjatë shqyrtimit të ankimit, avokati i Shallarit ka vënë në dyshim provat e prokurorisë, duke pretenduar se ato janë marrë jashtë afateve hetimore pa pasur një vendim gjyqësor për zgjatje afati. Nga ana e tij, prokurori ka pretenduar se hetimi është bërë konform procedurës. Në lidhje me masën e sigurisë, prokurori i ka thënë gjykatës se nuk ka ndryshuar asnjë kusht ligjor që do të krijonte nevojën e lehtësimit të masës ndaj Shallarit. 24 vjeçari u arrestua në 11 qershor 2017. Prokuroria pretendon se ADN-ja e tij u gjet në rrobat e hedhura nga autori i dyshuar i ngjarjes pak metër larg vendit të vrasjes. Fillimisht, shallari pranoi autorsin, por më vonë ai ndryshoi qendrim, duke pretenduar se kishte dhënë deklarime në kushtet e dhunës fizike.